Luni, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesën. Pas ka ardhur edhe me fanelën e kombëtares, presoj që është për mua e fanela. Po patjetër, kam sjell fanelën e kombëtares, pasi është një shenjë vlerësimi për ftesën tuaj. Duke se keni qenë në qendër të vëmendjes të vit mediatike në Shqipëri, është folur shumë për ju, në Spanjë është folur po ashtu shumë. Në fakt, intervista e sotme do jetë një lloj shikimi i gjithë karrierës tuaj. Nga je, nga cili qytet e Shqipërisë? Unë jam nga qyteti i Beratit, më saktë këtë nga lagja e Uznovës. I rritur edhe i lindur aty. U desh një periudhë të emigroni me familjen për një jetesë më të mirë në Greqi. Pra, u thuat me gjithë familjen po, në Greqi dhe gjithë, po? Me si që ishin kushtë atyre që... Qëfar moshe ishe kur shkove në Greqi? Kam qenë 10 vjeç. 10 vjeç? Po. Dhe ku vendosët në Greqi? U vendosëm në ishën në Zakynthos, atje ishte dhe gjaim që në apriste. Po, po si që dim, atyre Shqipëria nuk isha përshem në Europë, nuk mund të lëviznim gjithë që është anime po, të rëmjoshet. Nuk ishte, po. Edhe ka qenë shumë vështirë. Ishte vështirë jetha emigrantit në vitet e para në Greqi? Po atje që po, pas si ne kur shkojmë aty, e kuptojnë që je emigrant, do të punosh dy fishin, që të arish lartë normal edhe... Kjo është forca ime e madhe. Që ti shpëtosh para gjykimeve, problemeve, një vendit huaj gjithsesi, po është fiks mosha, 10 vjeç është mosha kur fillon të startosh me ekipet e moshave me futbollin. Ishe familjar me futbollin atë mosh? Po, patjetër, unë kam qenë familjar që në fillimet e mia të para, trajner. Çfarë moshe? Që baba im ka qenë në trajnerimi i parë dhe bente ekipe që mua, që unë ta kisha qenë futbollin, ta kisha pasion, më kupton? Dhe trajneri i parë ka qenë babi. Të të përfshin dhe ty me futbollin. Në vërtet, trajneri i parë ka qenë babi. Apo jo? Jo, asnjëherë. Po? Kush kjo? A, kjo është po. Si që shqipni këtu, të kjo foto jemi me ekipin 11 të Beratit. Po? Edhe kushtet shien që sishin shumë të mira. Se ku luanit, në qëfar rëthanesh? Po, në qëfar rëthanesh, shef që nuk ishte as dush, as dje. Atër po i këthejmë Greqis, rrëth boshës 10 vjeqare ju filluat stërviteshit në atëko, në Greqi njësë stërvite dhe para? Po, filluat të stërvitesha në Greqi aty, edhe familia normalisht punonte, sepse që shikën nga zeroat duhet të njësësh... Për tjetër, edhe ishe stërvitesh në nivele pak amatora? Normal, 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 gjithë kohës amator, pasin... Kishe Zakin thos në një ekip futbolit mirë? Jo, nuk ishin gjithë ekip amator. Dhe në të moment të babi vendosi, mbas 7 vitesh, ne të ktheheshim në... Berat. Në Berat, për të ardhmen time. Pra ai vendosi të kthej vetëm që ju të aktivizoheshit, po e quajmë në një ekip profesionist, apo jo? Ai mori iniciativën pasi ne kemi shkuar me një shumë të madhe parash në Greqi, pasi si që thash duke ecur 3 ditë për të shkuar në Greqi nga Male. Po. Dhe baba i mori iniciativën të ktheheshim prapë, dhe pse ne nuk ishim larë akoma parat që ishim nisëm, kupton, borxhe që ishim marrë, kupton, dhe prapë u kthyem në Shqipëri me minuse, më kupton? Me borxhet. Me borxhe, kupton? Të pashlyer akoma. Të pashlyer akoma dhe baba. Megjithëse kishit punuar 7 vjet në Greqi. Po, dhe baba i mori iniciativën dhe u kthye në Shqipëri për të ardhmen time. Dhe ti fillove rreth moshës 17 vjeçare të luajë me Beratin. Me ekipin Beratit, me të rinjt. Dhe Berati është pjesa jote profesioniste pasaj si futbollist, e parë si futbollist apo jo? Aty ka qenë drejtori i klubit Berati, Polizo Kuq, që ka qenë atë moment, i cili besoi të aftësitë mia dhe më thëriti në ekipin e parë të Beratit. Në çfarë moshe luajte me ekipin e parë të Beratit? Diku te 18-19 me ekipin e Beratit, i cili më ofroi dhe një rog në ato moment, nuk kishin shumë lek në ato moment, ishin diku te 175.000 lek. 175.000 lek ishte rroga ime parë. Rroga ime parë. Tani më sa është? Apo nuk tregohet tani? Po. Edhe nuk kishin shumë në ato momente, po sa i mora direkt, isha krenar, ja dhash direkt familjes dhe mundiva shumë. Në rrugën e parë si që mora edhe familjes. Po, direkt familjes. Po si emigrant, ke punuar? Po, kam... Edhe në moshtë shumë voglë? Kam berë shumë, jam detyruar që të lija futbolin edhe të punoja pasi, si që thashe, kishim shumë borgje për të lare dhe nuk kishim në njërë tjetër. Dhe më duheshte që të punoja dhe të lija sportin bazdore. Në kohën që ishe në Greqi? Po, kjo të një sportë sa i me madhe, prandaj. Pa tjetër, sepse kur ka ardhur nga një sakrificë e tillë, i vlerëson gjërat dhe më shumë. Dhe tek Berati ju startuat si futbollist profesionist dhe ecët më përpara. Po më pas, si u transferuat tek Apollonia? Më pas ka qenë Artan Mergjyshi trajner, i cili ishte trajneri i Apollonisë në ato momente. Edhe ai Apollonia në ato moment më bleu për shifrën 2 milion lekë. Të vjetra? Po, të vjetra të ekipit Tomorit. Dhe u transferova të ekipi Apollonisë, luajte 6 muaj të mërkonit Tirana, Partizani, Skënderbeu që ishin ekipet on top. Po. Dhe në ato moment nuk finalizoheshte pasi Fieri kërkon të një shumë diku të 200.000 euro. Do të thënë ekipet të donin, por Fieri kërkon të e rriti vlerën e kartonit tuaj. E vërtet, pasi unë shpërtheva në kampionatin shqiptar,
dhe fjerërit ka kartonin tim dhe normal një ekip s'mund ta guajë 200.000 euro brenda Shqipërisë. Thuajse e pamundur. Thuajse e pamundur e vërtet. Luajta 2 vit e gjysmë në fjerë. Prapa ty ishte sërish ishte forca ime babai pasi unë mërzita se nuk më lejonte fjerë të ikja, kupton, pasi shifja, po, pasi shifja. Shifja shumë lojtar që luanin thoshte që edhe mund të luajë ty, kupton, unë pse si jam unë aty. Po. Dhe babai më tha që ti mërzive vetëm tënde se sa lojtar digje në botë, nuk është i vetmi ti, prandaj duhet të punosh fort. Edhe aty unë ngrita. Babai të ndjek në çdo ndeshje? Normal. Në çdo ndeshje. Kurdo që luan. Kurdo. Kurdo ai është tifoz im numër 1. Numër 1. E përjeton shumë. Dhe pasaj prej aty u transferove te Laçi në Mosgaboj? Po, te Laçi aty. Aty ishte prezidenti Pash Laska. Po. I cili pagoi një shifër të 20-30.000 euro te ekipja Paranis mbas 2 vite gjysmë. E kartonit tuaj. Kartonin tim po. Po. Transferova. Pastaj te Laçi ishte ekipi që unë shpërtheva dhe u jam i njohës normale. Dhe Laçi ishte edhe një lloj lavdije e jotja në futbollin shqiptar apo jo? E vërtet, e vërtet. Edhe sa vjet luajte me Laçin? Një vit, një vit. U kualifikuam për Europa League me Laçin. Në kuat e Europës, unë shënova gol minutë 89. Kishim luajtur kundra Northës, një ekip me vlerën shumë të lartë. Edhe u rafëm 2-1 në Northës, dhe në atë kohë ishin golat një gol në fushë kundërshtare, vlen më shumë, kupton? Dhe në ekipin kur kthyem në Shqipëri, shënoi gol minutë 89 me trajner Besnik Prengën. Dhe në atë moment Besnik Prengën kishte sjellë skautet të Lokomotivës Zagrebi që të më shifnin nga afër. Ai kishte sjell për të parë ty, jo se i ndodheshin rastësisht për. Jo, për të parë mua. Kishin ardhur dedikuar për të parë ty, po. Siç thot Besnik Prengan tani thot që un kam marrë telefon scout e Lokomotivës Zagreb, kam thënë që është një lojtar shumë i mirë, kupton. Dhe ata thoshin po ku ka qenë ky lojtar më parë, se kemi parë, nuk kemi dëgjuar asgjë, kupton. S'kemi asnjë informacion. Po, s'kemi asnjë informacion. E tha Besnik Prengan, besoni se ky është një nga lojtarët më të mirë që ka arritur në klubin Lokomotivës, kupton. Dhe ata u nisën me avion privat për të parë ndeshin. Dhe cili ishte përfundimi tyre? Ata ishin të maknitur, nuk ishin parë një lojtar të tillë në. Dhe sa kushtoi transferimi juaj nga Laçi tek? Ka kushtuar diku te 350.000 euro dhe 20% kartonit që kishte ekipi Laçit. Po. Edhe u rotacionon në ekipin e Zagrebit. Në ekipin e Zagrebit aty në Kroaci është një trampolin shumë e mirë për futbollistët. Kisha oferta nga Dinamo Zagrebi, që është ekipi i njëjtë Lokomotivit Zagrebit, edhe mendoj se të ikën në Ferencvaros, aty ka qenë... I cili ishte një ekip dhe më i famshëm. Më i famshëm, Budapesti, super qytet, tifozeria, kushtet. Aty, me një histori futbolli shumë të famshme, shumë të mos viteve 50-60, po. E vërtet, dhe aty drejtori, kur kemi bërë bisedën e parë të Ferencvaroshit, ka për të mbajtur një ndeshje kundër Rijekës me Lokomotivën e Zagrebit, më ka thënë, unë dua të hynë në Champions League, më ka thënë, për historinë e klubit të Ferencvaroshit. Dhe i thash, edhe për mua kjo është shëndër, i thash. Po në radhë parë duhet të më blesh dhe pastaj të shohim për dytën. Po. Edhe në atë moment Lokomotiva Zagrebi kërkoi diku te 1.8 milion euro. E imagjinoje nga 2 milion euro nga 2 milion lek nga Berati. Nga 2 milion lek vjetra që u transferohen nga Berati te Apollonia, po, 1.8 milion nga euro. Lokomotiva tek Ferencvaroshi. Nga Lokomotiva e vërtetë tek Ferencvaroshi, aty filloi duke luajtur formacion i padiskutueshëm, u bëra ylli i shumë tifozëve, nuk guxoja dilja as në rrugë. Edhe aty u realizuan ndrajimet të luaja në grupet e Championsit. Për fat të mirë mua më ra në grup edhe Ronaldo edhe Messi. Ju keni luajtur edhe kundër Ronaldos edhe kundër Messit? Po. Kundër të dyve. Po, kundër të dyve. Erën e parë nuk luajtur në Barcelonë sepse unë më zuri koronavirusi. Po. E luajta ndeshjen e kthimit dhe me Ronaldon të dy ndeshjet. Pra ke luajtur edhe në Santiago Bernabeu edhe në Camp Nou. Santiago Bernabeu luajta me Granadën. Me Granadën. Juventus ishte Torinos. Juventus ishte në atë kohë Cristiano Ronaldo ishte tek Torino, te Juventus i Torinos. Sa gola ke shënuar në karrierën tënde? I kam kaluar 100. I ke kaluar 100. Po, duke përfshirë dhe ato brenda kampionatit shqiptar dhe ato jashtë? Po, tani mund të kemi vajtur diku te 150, mos gabon, ka qenë 100, ka qenë para një vit e gjysmë diçka tjetër. Dhe pastaj si u transferove nga Ferencvaroshi në Spanjë? Kam pasur dy oferta në atë moment, kam pasur Kopenhagenin. Po. Edhe Granadën. Granada erdhi dy ditë fundit të mërkatës, ka qenë. Unë kam firmosur Granadën në orën 11:00, kështu një orë para se të mbyllështë Mercato, po. Transferimi, po. Edhe vendosa në ato momente që... Pse vendose Granadën dhe jo Kopenhagen? Pasi unë jam rritur gjithë jetën duke parë futbolin spanjoll dhe Ronaldo. Po vetë në këke qënë tifoz? Me Ronaldon. Me Ronaldon? Po me ekipet e huajave të Shqipëris? Jo, me Real Madridin. Me Real Madridit.
Ke qenë tifoz që në fillim Real Madridit? Po. Po, dhe vendoset shkojnë në kampionatin spanjol. Po, vendoset shkojnë në kampionatin spanjol. Jo, ishte ajo e Ferencvarosit që unë shënova në Torino. Po. Kundra Ronaldos dhe bera një festim të Ronaldos dhe ai mendoi se unë bera kundra atit, më kupton? Në shenjë ironie që jam unë këtu vendosur, kupton? Dhe në atë moment Ronaldo vendosi dhe ishte shumë i natos, mendoi se ja bera për inat, më kupton? Po. Edhe në atë moment më thash që nuk bera diçka për inat, po je i udhëim, kupton? Edhe më mbas ndeshjes më komplimentoi për lojën, më dhuroi fanen, dëruan fanen se kjo foto apo. Ky moment këtu në foto. Po, i komunikushëm Ronaldo? Shumë i komunikushëm, pasi shumë lojtarë shkuan për të arkuar fanen, se normal luash kundër Ronaldos. Patjetër. Edhe ai tha që jo, tha ja kam premtuar Uzunit. Po. Dhe po. Ishte një ndjenjë shumë e çantë, pasi unë është ylli i ylli im që kam ndjekur që në fëmijëri dhe. Po Messi si ishte? Shumë i shpejt. Shumë i shpejt. Topin, po. Midis të dyve ti ke gjithmonë preferencë Ronaldon? Po normal. Si ishte kariera jote dhe si është akoma kariera juaj në Spanjë? Kariera ime ndryshoi pasi ne me Granada në Ramla La Liga, un firmosa atje dhe Ramla Liga 6 muaj po fusoi me të humbje. Grupi nuk ishte shumë shumë kompakt, kupton? Dhe Ramla Liga po gjërat njëjtë nuk shkojnë ndonjëherë ashtu siç ne duam. Po. Edhe unë u riktheva në Granada aty, kisha ca oferta për lëvizur. Ferencvaros ishte një nga ato ekipe që kërkonte të rimerrte. Kërkonte të paguante 6 milionë euro për të marrë. Për të marrë, presidenti ka dërguar ofertë po? Në klubin e Granadës, por Granada ka refuzuar automatikisht. Edhe i tha që ky do jetë shpëtimi jon për këtë vit. Dhe sa kushton kartoni juaj këtë moment? 25 milionë euro. 25 milionë euro në kontratë klauzola. 25 milionë euro në qofë se ju prishni kontratën ose në qofë se kërkoni të transferoheni në një ekip tjetër. E kam klauzolën nga 2 milion lek, 2000 dollarë të asaj kohe në 25 milion. Në një harë kohor, po themi të më pak se sa 8 viteve apo jo? Po, vërtet. Për 8 vjet. Për 8 vite. Ky është biznesi me rritjen më të lartë që njoh unë, me kthimin më të lartë ndonjëherë që mund të bësh si investim. Po, vërtet, prandaj jam krenar për veten time, pasi kam punuar shumë. Nuk ka qenë as pak e lehtë. Edhe nuk ka diçka një sekret apo diçka një çelës magjik që mund të... Ju jeni ende shumë i ri, 26 vjeçar, keni karrierë akoma të fortë përpara. Kush janë synimet që keni në po flas në klubet? Pastaj do t'i pyes për kombëtarët. Synimi im ka qenë që të shpallesh golashënues si i ligës së dytë, pasi asnjë shqiptar nuk ka qenë golshënues. Më shumë golashënues dhe më shumë se 20 gola në jashtëtetit. Dhe gjithmonë kam dashur që të jem dikush edhe sepse mundësitë kam edhe besoj gjithmonë në veten time. Po babai çfarë thot? Babai gjithmonë është krenar, po nuk më shpreh shumë, sepse s'do që të bëhet shumë çefin. Ka ju tieni akoma me këmbët në tokë dhe sa më modest. E vërtet. Dhe kush është një ekip që ju do donit, realisht do dëshironit të kishit në karrierën tuaj, pra të ishit pjesë e tij në karrierën tuaj? Unë tani në moment që flas kam shumë oferta në nga kush? Nuk mendoj se mund t'i bëjmë publike, pasi po janë shumë ekipet La Ligës. Nga vendi parë do them deri te vendi 6, që janë shumë ekipet La Ligës që janë duke çuar ofertë në klubin e Granadës. Po ashtu kam edhe nga Premier Liga dhe nga Gjermania. Do preferoj më shumë të luaj në Spanjë, në Angli apo në Gjermani? Të them unë të drejtë për brenda, unë do preferoja të luaja në Spanjë akoma. Do preferoja të qëndroje sërish në Spanjë. Ndërkohë, në cilin vit u thirrë me kombëtarën e Shqipërisë? Po bën shumë, më ka thëritur Mr. Panucci, po? Të cilën gjithmonë do e kujtoj, pasi e ka qenë trajneri i parë i cili ka besuar tek mua që kur dilte në intervista, thoshte nuk kemi lojtarë si Uzuni, në përbërjen e ekipit kombëtar, edhe ka kaluar shumë kohë. Ndërkohë kemi dy ndeshje të vështira, pak të nduket sigur shorti na ka favorizuar në këtë grup, ku na ka futur, përsërisht ndeshjes të pafat, nëse do ta quajmë me Polonin, kemi përpara ndeshjen me Moldavinë dhe ndeshjet me Ishujt Faroe. Çfarë mendoni? Ku mendoni se mund të arrijmë? Normal ëndra ime është që shkon në European në Gjermani, pasi mendoj për një futbollist që të luajë me kombëtarin edhe përfaqësoj në European është gjëja më maksimale. Dhe ne e kemi të paktën një kujtim të E kemi një kujtim po jashtëzakonshëm të Shqipërisë në European. Është vërtet, po un normalisht kënaqem që kemi shkuar një herë në European, po un duhet që ta çoj tani Shqipërinë në European normal. Kur Shqipëria ishte në European? Ishte në Greqi apo në Shqipëri? Kam qenë në Greqi dhe kam pasur... E mbajnë më ndeshjet si i ke parë? E mbajnë mend, kam qenë në Shqipëri pasi ne kishim gjithë kohës dishim të abonuar me kanale shqiptare. Po? Dhe kam pasur flamurin shqiptar aty dhe kam dirë dhe lot për
për ekipin kombëtar, pasi ti e di shumë mirë, në Kongo kam qenë unë në Greqi, kanë qenë dhe shumë racizmi, nuk kemi shkuar shumë në Shqipëri-Greqi në ato momente, dhe ndjeja shumë të pjesë, kombëtarin shqiptar. Po, edhe në ato moment më kanë kërkuar dhe ishte njëri në Greqi, më kanë thënë që mos u nxiton, më kanë thënë që ose të vjen ftesa nga Shqipëria, sepse mund ta sjellë edhe Greqia, kupton? Dhe ba... sepse kishe mundësi të aktivizohesh edhe për Greqinë. Dhe pse zgjodhe Shqipërinë? Dhe babai im automatikisht e ka refuzuar. Babai e ka refuzuar. Po, direkt pasi e ka folur me babain, babai i kam thënë që ne jemi shqiptarë dhe do të presim gjithmonë shqiptarin. Nëse nuk vjen s'ka problem, por ne gjithmonë do presim për kontarën e kontarës shqiptare. Më the që Cristiano Ronaldo ka qenë idhulli juaj që herët po tek Shqipëria. Kush kanë qenë idhujt tuaj? Te Shqipëria? Futbollistët të Shqipërisë. Që po, janë më aktiv, se këta që janë aktiv. Po, normal, te Shqipëria kam parë gjithmonë Roshi ka qenë nga lojtarët që më ka pëlqyer shumë. Pak në stilin tënd të lojës. Po, pak në stilin tim, pasi shpërthyse dhe po Roshi mund të them. Roshi ka qenë si model më. Ndërkohë, u ritheva dhe një ndeshje me Moldavinë dhe me Ishit Faroe, si ishini? Normal janë ndeshje në letër janë më të lehta se Çekia dhe Polonia, po në Shqipëri sot kemi parë që ndodhin edhe futbolli po tregon që s'ka ndeshje të lehta. E vërtetë që s'ka ndeshje të lehta, duhet të jemi me kam tokë dhe nuk duhet të nënvlerësojmë ka kemi përball, duhet të futemi me besim që a kemi një ekip solid së fundmi? Mendoj se po pasi siç e pa me ndeshje me Polonin, krijuam një luajtëm dhe vjet me Polonin, po u rafëm 4-1 në Poloni dhe këtë herë ishte shumë ndryshe. Pasi Polonia nuk ishte dhe shumë hapësira që të shënonte, ishte një ndeshje. Jo, ndeshja ishte shumë, ndeshja jonë ishte shumë dinjitoze. E vërtet. Po si gjithmonë fati në një moment caktuar na godet. Edhe kjo është vetëm ajo që s'po shpëtojmë dot. E vërtet, po besoj se fati tani do jetë në anën tonë dhe si kam shumë besim. Si ke marrë dorën Silvinjan? Shumë të mirë. Është një trajner i mirë? Shumë i mirë dhe shumë i komunikueshëm edhe di si ta bëj grupin. Ti je bërë atë intervistën si ishte këtu shumë i komunikueshëm. Dhe i trajneri që kërkon të jetoj në Shqipëri gjatë gjithë kohës për të ndjekur. Është vërtet edhe ka shumë disiplinë dhe shumë përqendruar shef çdo gjë. Ne bëjmë stërvitje edhe me drone dhe shef çdo gjë që çfarë ndodh në stërvitje dhe i vlerëson lojtarët ashtu edhe ja di ku mund t'i jap lojtari 100%. Uzuni, u bë virale një video juaj ku ju i propozoni dashurës tuaj në stadium apo jo? E vërtet pasi un jam një tip një që më njohin nga afër e din që gjëja e vetme që më bën të lumtur është futbolli. Po. Deri tani. Edhe unë isha shumë i lumtur nga futbolli dhe me siç e vë këtu me të fejuarën tim që në atë moment ishte dashura ime. Po. Edhe ishte momenti më i mirë pasi unë u shpadha gurashënuesi i Spanjës edhe kampion. E kishe menduar atë skenë? Po. Për mua nuk ishte diçka që kisha planifikuar me kohë përpara, por ishte duke parë si po ecën ndeshja, si po ecte ecuria ime, kupton? Dhe mendova se ishte momenti i dur që ta bëj propozimin pasi edhe Warda që shihim në video ka qenë një mbështetje shumë e madhe për mua. Dhe si reagoi, cili ishte reagimi i saj pas them se ajo pjesë. Patjetër siç e shihni ju është me lot sepse nuk e priste. Dhe në atë moment para ndeshjes, para se unë të loja, isha duke i fika internetin që ti bëj një lojë, kupton, ta mërzisja pak, më kupton? Dhe ajo nuk dinte asgjë. Po i ndërtove skenar të plot. Po, para lojës. Je i kënaqur me të? Normal shumë. Je shumë i kënaqur. Shumë, kemi komunikim. Vajzat ngacmojnë? Jo. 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 Jo e them duket nga e fejuara tani. Jo, normal që jo tani pasi jam i lidhur edhe bëj çdo gjë publike. Sa kohë në ditë kalon me futbollin? Sa kohë stërvitesh? Unë stërvitem dy herë. Unë stërvitem dy herë në ditë dhe me ekipin këmbë Granadës edhe vetë personal mbas dite. A bën stërvitje personale mbas dite? Vetë stërvitje së ekipit. Të gjithë njerëzit që din unë kanë luajtur diku te 40 e ca ndeshje këtë vit me gjithë ndeshjet kombëtare se nuk kam pasur dëmtim në jetimin. Për arsye të përgatitjes. Normal, kjo nuk është fizike dhe atletike. Është edhe fati pjesë e futbollit. Po. Pra sepse unë kam bërë regjimin. A është shumë e vështirë jeta e një futbollisti aktiv? Nëse do që të arrish ndihmave, që do thotë gjumit, orareve. Nëse do që të arrish në kam arritur unë ku e pam aty nga Balta e Shqipërisë foton. Ma nxirr pak foton në stadiumin e Beratit, në fushën e Beratit. Kam qenë foton po këtu. Nga këtu ka arritur disa nga fushat më të mira, stadiumet më të mëdhej të globit. Në Bernabeu ku bëra debutimin tim me Granadën. Imagjino nga këtu në Bernabeu nuk ka qenë as pak e lehtë, duke ditur në Shqipëri që ishte shumë e vështirë që të çanë ta kohë një djalë nga Berati, nga Vëznova, që të arrinte kaq larg ku ka arritur. Dhe kjo, po i them pyetjes tënde që është shumë e vështirë. Po, është privues. Është shumë e vështirë pasi nuk je i lirë që mund të bësh çfarë duash ti. Unë nuk mund dalësh, nuk mund të abuzosh me ushimin,
nuk mund të pish çfarë dush, edhe i ketë limituar gjitha. Nëse ti ke qëllim për të arritur atje ku do të arrish, sepse ka shumë futbollistë që abuzojnë edhe nuk arrin shumë apo dëmtohen. Edhe mu kjo gjë më ka mbajtur deri sot regjimi edhe synimi edhe besimi im që kam pas në vetveten. Uzuni, emigrant në moshën 10 vjeçare, me shumë vështirësi si çdo emigrant kudo që ti jesh, sado mirë ti jesh, refuzove në çdo rast një ftesë në parim të Greqisë, bëa pa dhe rrogën e parë 175.000 lekë të vjetra, apo themi 175 euro, sot kushton 25 milion, je i kënaqur me mënyrën si ka ardhur jeta? Normal që jam i kënaqur, po si që ta ka qenë shumë vështirë, pasi kam ndenë gjithmonë larg familjes tani duke udhëtuar, larg duke ndetur, e të mungon familja, prezenca e tyre në shtëpi dhe kam qenë vetëm. Po jam shumë krenar për veten time, prandaj e them shumë fort edhe jam shumë i lumtur. Dhe ajo është forca ime e madhe që un jam ky Uzuni që jam sot. Edhe unë të falenderoj shumë atëherë që ishe sot në studio. Falenderoj shumë për ftesën. Pasi që keni ndjekur, është një... A, po, kemi panelën. Ja, vetëm një anuncim vogël para se të marrë panelën e Uzunit. Keni ndjekur këtë intervistë me Mirtu Uzunin njëkohësisht. Është dhe një apel për të gjithë ata që janë duke na ndjekur. Ata që na ndjekin në Shqipëri, ata që na ndjekin jashtë për të mbështetur aq sa mundin, kudo që mundin, kombëtaren e Shqipërisë në këto dy ndeshje eliminatorë, janë dy ndeshje decisive, edhe pse çdo ndeshje do të jetë e vështirë dhe është një shans real për Shqipërinë për shkuar për herë të dytë në fazën finale të kampionatit evropian. Një mbështetje për Shqipërinë, një mbështetje për ekipin Kujezi, një mbështetje për ata njerëz, të cilët në ditë mira të këqija, në ditë fitoresh të mëdha apo dhe humbjesh dramatike, kanë qenë gjithmonë përfaqësues kombit ton dhe kanë pasur gjithmonë respektin ton. Nuk po flas vetëm për futbollistët e sotëm, nuk po flas për brezin e Uzunit që kanë pasur mundësi të luajnë fushat më të mira, por kur flas për ekipin kombëtar, flas për ëndrrën e të gjithë atyre futbollistëve që prej vitit 1930, kur u krijua ekipi i parë kombëtar shqiptar që nuk arriti të bëjë asnjë ndeshje të plotë deri tek ata futbollistë që kaluan vite të tëra pa pasur mundësi të largoheshin, pra dilnin nga Shqipëria, por që në mënyrë dinjitoze, sa herë veshën fanelën kujdesi bën maksimumin për ta. Uzuni po e marr atëre fanelën. Dhe këtë me firmën time, da? Shumë falemderit. Edhe kjo firmë... Falemderit. Të shumë falemderit për tesëm. Shumë falemderit. Falemderit. Natë me mirë dhe me lupashë. Natë me mirë.